Gatshëm. Po. Si i ke mësuar? Hajde, ti nisim ti numrojmë. Po. Unë në moshën i vjeçare kam shku që tjetoj në Bosnjë, në qytetin e Sarajeves. Edhe atje kam në shkollën fillore, kam viju në kolegjin Mehmet Akif. Gjuha amtare ka qenë gjuha bëshnjake, ma ndej lanë të cilat jam përcaktu për vetë, ka qenë gjithat në gjuhën English, në gjuhë internacionale. Edhe ma ndej se ka qenë kolegj turko-amerikan, kemi mësu turqesht, dhe me thonë edhe lanë në gjuhën. Edhe ma ndej ka qenë e letë që t'i vjoj se koka ka qenë e frast, kam qenë ma e re dhe jom përthith informacionet ma letë. Kështu që ashtu të konë ai sistemi i mësimit gjuhëve. Mendonjërën sot si qëndra, mendonjërën më mirë, qalon diku, apo të gjitha paralelisht i zotëron mirë? Kur po themi zotëron, mund është me komuniku lirësht. Po, komunikimi është qelësi që një gjuhë mos mu harru. Unë kur shkoj në Bosnjë, që kam ende një pjesë të familjes nga ana e babit edhe gjyshi jam vazhdon të jeton atje, flas gjuhën bosnjake edhe kam shumë shoqëri që më kanë mbetur prej shkollës fillore. Mandej në Stambol, gjyshja jam tash, prap ka ana e babit, jeton në Stambol, kam prap shoqëri, komunikime aty, edhe e bën më të lehtë që mos më harru, shqip në Kosovë normal, anglisht në një vend në Evropë ku thaj, rusisht halon. Rusishten, po. Rusishten, kom gjithmonë kom qenë interesuar se përngjan me gjuhën serbokroate. Edhe mandej fjalë që të kapen edhe të fiksohen trujon ma letë, përngjan shumë. Edhe ende s'm ka rënë ndonjë moment me përdorë, mi prandaj get ready with me, ndërsa e bëj rusisht. Okej, sa da e bune ndonjë para se më ardhë në emision? Po, i kom po një dy. A janë publikume? Ende jo, se kom i editu kur shkaj në shpeveq, i pas taj sonte. Okej, po në rusisht, si thuhet, ose si mund e me thoni fjallë për shëndetëse, ose get ready with me në rusisht, për shembo me thonë. Okej, strasviqja, me një zëvut kanita, ja ruski tiktak dobro pënjëmajëm. Okej, e kuptova, me qenë se po e di për mbajtjen që ka po e kam atë letë. Po, a ka rastisë ndë njëherë në komunikime si për me njerë që nuk e ka njoftë kanitën, me u trempë pak prej kësoj pjesës gjuhës dhe me mëndu që për një me vjen nga e nacionalitet për i cilit po fletë. Po, unë prapë këtë pjesë... Qa u dhe rusishtja, ose serbokroatja, ose tursishtja. Po, që turket, buka se të kështu janë, po kanë një gjurë më tjetër. Unë prapë e themë se këtë pjesën e gjuhëve kam gjenetikisht nga babi dhe gjithashtu babi jam fletë në disa gjuhë rjadhëshëm. Edhe e kena një talent që për shambull nëse nuk e dim një gjuhë, për themë italisht ose spanjolisht, atë theksin me njëherë kapim edhe që pëthushti me shku dika, ndështa me ndajt një djovë, ndë një fjallë ashtët me thonë ke pasa, diqka me njëherë kam me thonë okej që kjo ka spanjol, përshqe po, me ndojnë. Mendojnë që mund është me qenë prej ati vendi që fletë gjuhën. Po, të kanë paragjyku ndo njëherë, së të mos për këtë pjesën e gjuhëve të ndoshta të rusishtës, serbe, duke ditë edhe mardhanjët edhe të gjithë historinë? E paragjyku me po, mirë po e prekur asë njëherë, përshka këse unë e di se këtë që unë e posedoj këtë djeni të më gjuhëve është në diqka e pasun për mu, edhe mirë për gjithmonë mundohem që të ruhem prej vendeve ose prej njerëzë, nuk këm qef me prej kërkant, edhe pse jo kështë qenë mirë edhe njerës tjerë, me folë ka të shumë gjuhë, me pas. Okej, ka do është, ke fut në listë dhe ndonjë për gjuhëve tjera të ardhshme që pretendon me imësu po ka që rjadhë shumë si këto? Po, spanjolisht prapë këm qef me mësu, spanjishtën, më pëlqenë. Tinglon lezetëshëm shumë, si do mos në disa prej serialeve më të famshme, ashtu si që dhe këto turket kemi mësu nga një. Plus që në disa fjallë, në dialektin gjeg, i ngjasojnë edhe me turken të tunat shqiptare. Ok, këthehem pak tek pjesa e jetesës tënde. Pra, në moshën një vjeqare, ke shku, ke i bashkë me familje në Bosnje, dhe mandej, jeni rikëthy sërish kur ti ke qenë 14 vjeç, apo? Si ka qenë kërikëthimi për ty, edhe në qëfarë rëthona, si vendosët këtheshit? Prej momentit që kemi shku me jetu në Bosnje, ka qenë një vendim spontan,
për shkak se familia e babit posedon një biznes familjar me hotel dhe babi tam i është ofruar një punë si menaxher. Edhe me njëherë kemi vendosë më shku, e tash kur ardhë kua më këthy gjithmonë ka qenë ajo tema diskutimit mes mamit edhe babit, duhet gjatë viteve për them, duhet më këthy për vajzat, se tash nuk jam konë vetë mëne, jenë ardhë dhe motra tjera se në shpinë tani jemi krejt goca, krejt vajza, edhe jemi këthy përshka këse babi ka thonë që është më mirë, është më ndryshe me rrit një fëmin mentalitetin shqiptar në një qytet të vogël, për them, si që është Peja. E ki më ofër se në Bosnia është një qytet shumë i madhë, është problem me njerës të huj, që kjo ka qenë vendimi dhe përpunimin dër vite. Edhe besoj ju, ani pse në moshë të vogël edhe në periud delikate, ajo adoleshencës e hershme, por besoj që i keni përqafu këtë vendim të babit. Ka qenë e vështirë, përshka kësa ajo është mosha ku jemi afru me shoqëri, klasa, shoqet ngushta, mendej, po që ka për të mirë, unë them prapë shoqër që jemi këthy, ta shë kemi këtu. Ma mirë se ku do mbot, s'ka vend më të mirë se Kosova. E vërtet kem, nuk ka asgjë që ndrëm kude, që shkojmë dhe vizitojmë, dështë e krye qendra, metropole, tjera, botrore, e kemi Kosovë në vendin tonë. Plus që edhe Peja është një prej vendeve më të bukura që i kemi. Jo që është Peja qytet jam, po është vërtet. E vërtet është, që unë e si jam prej Pejës, e që asë nga ona të gazinit të ndej, po duhemi me pranu që është shumë qytet i bukur. Klasim për të bukurën edhe më tutje, si që ti edhe punat cilën e ushtron si estetiste në aplikimin e filerave edhe botoksave. Personalisht, a ke diçka... Po, po se dhe kjo pyqe shpesh më bëhet në TikTok, se unë jam aktive dhe shumë në TikTok, busti kam filar, edhe hunden operacion. Edhe hunden? Hunden. Okej. Zakonisht, sa e kitë vështirë me i bindë për mos me bo gjonat të tepru me klientet edhe qika që vinë të kanita? Po, sepse... Dhe ju vetëmës, edhe burat janë ata cilët po ja pikojnë. Pa tjetër. Nuk është e vështirë, sepse kush e një kanitën edhe i rrethi jam, se klientet e mija, momentalisht jo nga Peja, ka dhe nga Prishtina, por ato ne që njihemi jo në Peja dhe din që kanita gjithmonë e ndjek naturalitetin, edhe nuk shkan te i masave për shambull me apliku më shumë se që i shkan proporcioneve të ftyrës një vajzë, se kretë vajzat jo në bukra, si me filar, si po a filar, por që nga njëherë doj me shtu një qikë magjie në ftyrë. Po, unë mendaj se nuk e të prujnë, kërkesat nuk jonë shumë të prume, po edhe unë normalisht me bashkë bisedim, bashkë punim, gjatë procesit, shumë flasim, nga njëherë ndodhë thëtë, okej, nuk po bëjt 0.5, po bëjt ma pak, kështu që vjen diri taj momenti ku tërheken. Qëka pengonë shumë te kur ishe, sepse sigurisht me syrin të ndë dhe duke e ditë edhe aplikimin që e bënë, i vrenë më te për gabimet si pas syrnit tonë që munden me qenë në ftyrën, ose nevojat me heqë, me shtu diqka. E normal që për këtyre nisemi shkaste ata që i njohim të gjithë, që janë personalitetet publike. A ki diko që mendon që mundet me përmirësu në pjesën, ose që ka gabime të te për ta dhe jo të duhura? Po, me të rëgu drejt, asë nja nuk pas ka shku mendje, me paramendu dikon që ujemi a regullu diqka ndë një defekt që e ka, por, ndështa, me i bindë botën mashkullore, që aplikimi i botoksit nuk o diqka që nuk bënë mu bo, se si meritën një femën me u dokë bukur, ashtu meritën edhe një mashkull, po rruda, sepse ne pedim që ndër vite ato rruda të fillojnë më shfaqë, që pak botoks regulan pamjen edhe e freskan më tepër. Një farë freskije që e meritojnë të gjithë, edhe është një loj kulturë atë kujdesësh për vetën, me mirëmbajtë vetën edhe lëkurën. A janë më të shmimet më të lira, si pas kanitës në pej duke njoftë edhe tregonë edhe punën, lojnë e biznesit që e bënë, a janë shmime më të vëllitëshme në pej, apo në përgjësi jashta kryqytetit? Kjo edhe më varet prej produktit të cilin e përdorë, dhjet se në qytetin e madhë, si që është Prishtina, qmimet janë më të mëdhaja, sepse konkurenca është më e madhe. Në pej, janë qmimet standarde, njëhen, dhe me thonë, në qovë se një filar është, për them një qmim tash nuk për e emnaj, shkojnë gjysë për gjysë, se mëse i përshtatën klinikave tjera për rath, se askush nuk dënë me hy në sistem klinikës që e kapë, për ofër ose... Normal, e kuptaj. Oke, më po këte jem prap të këtë muzika, se nuk du me të lonë me ikë, pa të dëgju atë zonin ëmbël që e kishtë e kanita dhe du me pasohen në ju që nuk e keni po, ju të tjertë besoj e dëgjoni shpesh herë edhe në TikTok, aty ku kanita është shumë aktive, edhe për post muzikës ndonë edhe gjona tjera prej për të shmëri sësoj.
Por, para se të më këndash, nuk di, dënë me shku të arbri, apo prej vendit këto, si dush? Bënë edhe prej vendit, s'o problem. Ok, do të na prezentosh vetën, ose në gjuhën turke, tashmë ti drejtuash i kuazve, me qenë se edhe e fletë mirë. Ok, merhaba, benim adı Kanita, ve ben shimdi bir şarkë söyleyeceğim. Nga një her ta bëj me hile, se don me mgat mu, se e di që edhe kokën ti e lem për mu. Majtas djathas halakatem, kur don me mgat mu, si për dreq më shkon më keqe dhe më shumë të du, të du, të du, të du. Më su bëj gjelos për mu, se ky marras ka me shkallu. Zemër më zvuj në të dit për mu, se ti për jet më ke fitu. Falendere. E shërë zani të ambël. Falendere. Shumë zani në mirë. Ke po plan me realizu në i kongë? Me thonë drejten, një ma shumë e fokusu me ngritjen profesionale, mirë për hatër të familjes edhe me mbetë si kujtem, ndështa në një të ardhme, edhe realizë një kongë. Duhesh me pas edhe, kemi nevoj dë gjojmë zana t'il sa më shumë. Ta shumë po të përshëndes ty, si thuhet natën e mirë në turqisht, as këto, as këto. Jakshamlar i gjegjeler. Jakshamlar i gjegjeler. Këtu prej me edhe Kanitës, ne po përshëndetemi me studion Asad. Të takojemi sërish nesër nga ora 17:15, nëse kemi kohar për diçka të shkurt. Ciao. But I was scared.